E, s'më aromi keq. Merre telefonin. Ha. I ca prej njerëz ja kom bon. Ja kom mshef telefonin. Tash ça ça ndodhi? Përshëndetje. Apo dëgjohemi, si kom harru mikrofonat te shpia. S'di ku po shkojna që atje te Viva Fresh po shkojna. Viva Fresh Store. Po. Në cilën qytet jena? A, në që do që Viva që tu është. Në cilën qytet? Qytetin e Gllogovcit. Drenovcit. Nëse Drenovcit. Edhe po shkojmi, po shkojmi. Ta kqyra po vjen qaj farë. Ula kjo telefon, o haram. Së di, jo da kqyrë nëse ki n'xhepa. Mos e ki ti kështë në xhepa, e ki kojtonën. Mu shoh edhe telefonin. O, ku? Që më kë ke lanë? I bërë e disha. Në. Pa ta të ngrati. Hajde. Mo e Si, asaj apo ty, jo? Një, mos e na leq. Si që është së ngrati, çka? Rakëm që mu? Ku e lash, mëre, e? Qatë thiri, qatë thiri. Ku e kam gagi? E shta thiri e Së më sti shola, së më ka ro Tu. Qa vesh të cilin? Po the kushti në qonë. A jetë më në që po? Po. Që ti apë që, orë ma, orë ma, ko. It's a prank! It's a prank! E ti që, ta jo, ma ta shko me telefoni. E, të më aromi keq. Merre telefonin. Ha. I ca prej njerëz ja kom bon. Ja kom mshef telefonin. Tash ça ça ndodhi? A u zhduk? Shumë jetë u bo harap. Aha. Rrës po qenë herë, kujdes. Prit pa, prit pa. Jeve se na nolë si bjerë. Ha. Bëllë me zotëria juaj. E disha që ta po ty në dorë se po. La la e fort këtë kja. Ka më zhduk telefoni. Apo rrugë dritë halopi? Jo, la, ti terë dhe ashtë po duket po kur po më dritat. E, që shto ma mirë. Po qa qa ti dritë naturale. Dritë naturale, vaj e banesës. Ma e banesës. Në ka pshtu qa, ja? Valla po. Po, s'po di me thirë që të pararomi ku shkuna që me këshyrë që po thot të herë. Okej. Edhe Po ka po O pas me gjatë ura ora më Ha. Edhe qështu njerëz të dashur, miq Dhe dashamirë, ua, ua Ua, e dashti po, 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 po. Edhe për shkop që ti për zatë të mjonin të Viva Freshi Na kësa vjen që më thira njerëz, se tha na kësa vjen që ta be, thash, po vjen ajo. Pa, do e zi kjo ma bëjke shkënderu në dhe, shkënderu në dhe. Zi kjo njeri haram. Çfarë aromi? E po shkujmë e të këshirmi që apo të Viva Fresh, që t'jam se dha steki, vajkiki, iku petrolli, që ato punojnë. Shkënim është ka baran Mirë dhe kualitet. Dhe i petrol I petrol. 150 metra Ja. Një me Prishtinë shtëpi Drenosit. Dhe si sa nena, unë shpena, sa. Rrugën, kujdes. A halo drita mirë. Mirë, se të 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 bëri këtë në rreth, fort mirë ato duk. Se tash ti ko drita pak më shumë. Edhe Kjo Po, po, do- që shka ndi pret me më qelu. Do ka ti pak tu, ka që me thon. Me nol ujë në zonë. Ja, pra këtë gati Thema, me... thema, thema këtej në ka mirë. Jo, jo, ta ktheva, ta ku shkej që ato është rrugë, kum Kina me po, vllajt. me ko amerikanë, po. Qëllon kërë mirë se të vroj. A vaj mirë të rrugë. O larg, po. Deri në krah. Deri në qofë. Në krah, më në qafë, në qafë, po të të. A shkojnë që në sër. Veç kujdes ka ta kalojsh asfaltin. Sani, Prit. bënja me dorë, bënja me dorë kire. S'ke vaj me dorë kërkujna. Bënja me dorë kire, let në ulet. Hajde. Ej, s'ko. Po, s'e lukaj. Po, s'ke me shkel, nuk lëviz. Bënja me dritë, o kje. Ja s'ma kërë, s'ma shkel kush. Që që tu ka punu diçka, dhe e kam në një për kanalin. hajde. Pe qesëm TikTok. A që ta shkuna? Veç tu ideja të twist. Po të rrugë që shto krejt, ashtë i madh ndryshim. Hajde, shkoj tash qënin. Su gut, s'ki nevojë. Rëkja tu, tu jesë. Dritë edhe, rrugë ajo. Po, Që to voni farë si mini mini qendër që po, Drenas si vendi thusht. Ha, shiko. 3, 4, 5 biznese. Jo. Edhe të shkojmë që atje të thirë që për harobin edhe herë, ta versa po vjen ashtu vjen. Këtu Viva Fresh, që është Këtu i në në Viva Fresh Store, Drenas. qendra e biznesit. Qendra biznes, ofër, Vetë ashtu. ofër Ja, i që ato- petrolit. A për mi? Shumë fort, ja. po du Po, Mirë. Hajde, hajde. Për ju se dini, jo më qëtu punoj. Kaptoj. Për ju që se dini, kongi punon një petrol qëtu. Të që ke i petrolit që të nalë. Po që ishe? O, ko, çfarë ndriçimi. Por ndriçimi, ej, ej, ej. I petrol ndriçim të bukur. Largo ma larg, në rrostë. Ta du të mendohet se s'ta lëmë me xhiru mrena. Ja, mrena nuk të na me xhiru. Veç të.